Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Pse të moshuarit kanë dhimbje në këmbë? Ja çfarë tregon kjo për shëndetin. Dhimbja në këmbë nuk është gjithmonë pasojë e plagës, por mund të sinjalizojë sëmundje në arterjeve periferike. Një gjendje serioze e cila shpesh mbetet e padiagnostikuar. Sipas kardiologut dhe angiokirurgut Aaron Adai nga Universiteti Vanderbilt, kjo sëmundje prek miliona njerëz në botë dhe nëse nuk trajtohet mundet që të shkaktojë infarkt, goditje në tru dhe njëkohësisht mundet që të shkaktojë edhe amputim. Dy faktorë kryesor të rrezikut janë për shembull duhani dhe njëkohësisht diabeti, ndërsa simptomat përfshin dhimbje ose ngërçe gjatë ecjes, shoqëtohen me pushim, plagë që shërohen ngadalë, ngjyrë të zbehtë ose të ndryshuar të lëkurës dhe rritje të ngadalshme të thonjve. Shpesh pacientët i fshehin simptomat duke kufizuar aktivitetin fizik, gjë e cila e bën sëmundjen të përparojë në heshtje. Diagnoza mund të vendoset me matjen e presionit të gjakut në duar dhe në këmbë, ndërsa trajtimi varion nga ndryshimet në stilin e jetesës dhe ilaçet deri tek procedurat mjekësore. Ekspertët theksojnë rëndësinë e ndërgjegjësimit për shumë pacientë dhe madje edhe mjekët shpesh e ngatërojnë dhimbjet në këmbëve me efektet e moshës. Mesazhi kryesor është se dhimbja e përsëritur në këmbë nuk duhet neglizhuar. Një konsultë e hershme mjekësore mund t'ju shpëtojë jetën dhe të parandalojë komplikacione serioze shëndetësore. Dhimbja e këmbëve është një problem shumë i përhapur që prek të gjithë njerëzit e të gjitha grup moshave. Intensiteti i dhimbjes, nga ana tjetër, duhet të keni parasysh se është i ndryshëm dhe ai mundet që të kulmojë me ndjesinë e dhimbjes së padurueshme. Dhimbja mundet që të prek të dyja këmbët dhe shkaktohet nga kontraktime muskulare, lodhjet muskulare, ushqyerja e keqe, dehidratimi, ose mundet që të ndodhë edhe për shkak të qëndrimit në këmbë për një kohë të gjatë e cila nuk është e favorshme në të mirë të shëndetit tonë. Pra, të gjithë këta faktorë që ne përmendëm ndikojnë në shëndetin tonë në tërësi. Mirë, por në këtë video ne do të përqendrohemi pikërisht tek shëndeti i këmbëve, siç e përmendëm edhe në fillim të kësaj video. Shkaktarë të tjerë të dhimbjes ne mund të përmendim trombozën, diabetin, artritin, varicet dhe dëmtimet nervore. Këtu ju do të gjeni të listuara të gjitha mënyrat natyrale që mund t'i përdorni në kushtet e shtëpisë për të trajtuar dhimbjet në këmbë. Kompresat e ftohta. Mbështjellni disa kuba akulli në një peshqir të hollë dhe vendoseni atë në zonën e dhimbjes për plot 10 deri në 15 minuta. Këmbën ose këmbët duhet që t'i mbani lehtas të ngritura. Kompresat mundet që t'i vendosni disa herë në ditë. Akullin nuk duhet vendosur direkt në lëkurë. Masazhet. Masazhi nxit shërimin e shpejtë të muskujve të dëmtuar. Mjafton një masazh i lehtë të 10 minutësh, sidomos pas dëmtimeve të shkaktuara gjatë një aktiviteti fizik. Për masazh, ju mundet që të përdorni vaj ulliri ose vaj arë kokosi. Uthulla e mollës. Uthulla e mollës shkrin kristalet e acidit urik në gjak dhe njëkohësisht largon toksinat e akumuluara në inde. Për më tepër, uthulla ofron kalium, kalcium dhe njëkohësisht minerale të tjera çuditbërëse dhe mirëbërëse. Mbajini këmbët në një vask ose në një legend të mbushur me pak ujë dhe pak uthull molle për të paktën 30 minuta. Një kur tjetër natyrale në kushtet e shtëpisë është edhe uthulla e mollës me mjalt. Përzieni 1 ose 2 lugë gjelle me uthull molle të pafiltruar në një gotë të ngrohtë dhe me pak mjalt. Pijeni këtë lëng 2 herë në ditë. Xhenxhefili. Xhenxhefili gjithashtu përmirëson edhe qarkullimin tuaj të gjakut dhe njëkohësisht
largon edhe dhimbjen e këmbëve. Përdorni vaj xhenxhefili për të masazhuar këmbën 2 ose 3 herë në ditë. Pini çaj xhenxhefili me limon dhe me mjalt 2 ose 3 herë në ditë. Kujdes me xhenxhefilin, mos e teproni sepse ai njëkohësisht hollon gjakun. Limoni, kjo agrume është e pastur me antioksidant që lehtëson dhimbjen dhe ekuilibron pH-in në organizëm. Përdorni lëng limoni për masazh ose pini ujë me limon dhe mjalt të paktën 2 herë në ditë. Vitamina D. Njerëzit të cilët kanë mungesa të kësaj vitamine përballen shpesh me simptoma jo specifike të dhimbjes së këmbëve. Njëkohësisht mund të kenë dhimbje mesi të trupit apo edhe gjymtyrëve të poshtëm. Mirëpo sipas ekspertëve, kjo vitaminë rregullon funksionin e kalciumit dhe të fosforit, 2 minerale thelbësore për nervat dhe për muskujt tuaj. Nga ana tjetër, duhet të keni parasysh se kjo vitaminë duhet marrë në rrezet e para të diellit çdo mëngjes çdo ditë për 10 deri në 15 minuta. Konsumoni shumë salmon, sardele, qumësht, lëng portokalli dhe e të tjerë. Kaliumi. Mungesa e kaliumit shkakton dhimbje të këmbëve dhe njëkohësisht dehidratim. Konsumoni sa më shumë patate të ëmbël, banane, kumbulla, rrush dhe lëng domate për të marrë më shumë kalium. Këshilla të tjera që duhet të ndiqni janë që të pini 2 ose 3 filxhan me çaj mali ose çaj jeshil çdo ditë. Mbani nën kontroll tensionin e lartë të gjakut dhe kolesterolin. Mos pini alkool ose duhan dhe bëni ushtrime të lehta fizike për të paktën 10 minuta në ditë. Ndërsa këmbët e fryra munden të tregojnë se keni qëndruar për një kohë të gjatë në këmbë, ulur apo këpucët i keni të ngushta, ato gjithashtu mund të jenë edhe një problem serioz, duke qenë se këmbët janë shumë larg zemrës. Shpesh ato janë pjesa e parë që tregojnë pikërisht se ju mund të keni probleme me qarkullimin e gjakut. Këmbët e fryra mund të tregojnë një lëvizje të madhe të lëngjeve në trup si pasojë problemeve me zemrën ose me veshkat dhe mëlçin. Këmbë ose gishtërinë të ftohtë. Përveç faktit që jashtë është ftohtë, këmbët dhe gishtërinë e ftohtë, sidomos nëse vazhdojnë për një kohë tepër të gjatë, tregojnë se ju vuani nga një qarkullim i dobët i gjakut, një tiroide jo shumë aktive, simptoma e Raynaud apo dëmtimi i nervave periferik. Është mirë që ju të konsultoni me mjekun tuaj. Këmbë me erë të keqe. Nëse mendoni se sqetullat janë ato që kanë më shumë gjëndra djerse, në fakt, këmbët ja kalojnë pjesëve të tjera të trupit. Një djersitje e madhe mundet që të rezultojë në erë të keqe të këmbëve. Djersitja e madhe mundet që të jetë shenjë hiperhidrozës që nuk është e rrezikshme, por ajo mundet që të jetë e sikletshme, kështu që ju duhet të tregojeni më të kujdesshëm për larjen e tyre. Përdorni ujë dhe sapun dhe lëreni të thahen si edhe blini çorape të cilat e thithin djersën, ndërsa në ver mos mbani këpucë të mbyllura. Përdorni pudër bebesh për t'i mbajtur këmbët tuaja sa më të thata, por era e keqe e këmbëve mund të jetë shenjë e një infeksioni myku, kështu që kontrolloni tek dermatologu për më tepër informacion. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!